Përshëndetje dhe mirë se erdhët në orën tuaj, në orën e Tiranës, se ju jap mirë se erdhën kështu zyrtarisht në një tjetër takim që kam përshtypjen do t'ju mbaj shumë fort pranë ekranit, sepse do flasim për një aspekt që në një farë mënyrë e përmirëson dhe stilin ton të jetesës, bëhet fjalë për muzikën. Dhe madje zhanri jazz and blues, sigurisht që mund të duket pak si i ri për ne shqiptarët, por në fakt nuk është kështu. Një nga emrat e shuar i cili ka kontribuar sidomos gjatë luftës së dytë botërore, bëhet fjalë për John Millin, është një shqiptar, një patriot i cili njihet si fotograf kryesisht, por që fal ëndrrës së tij dhe pëlqimit që pati pikërisht për këtë zhanër, ka sjell, le të themi, një ndryshim edhe në arenën ndërkombëtare. Figurë kjo e shquar, të cilët të rinë të shqiptar, pasardhësit e tij, muzikantë të shquar, kanë dashur ta risjellin, fal edhe mbështetjes së bashkisë me në krye zotin Erion Velia, i cili është shumë i kujdesshëm pikërisht për të mbështetur artistët dhe vlerat ndërkombëtare. Dhe kështu janë bërë bashkë shumë artistë, shumë muzikantë, të cilët ne do t'i takojmë sot pikërisht për të njohur me këtë projekt, i cili lind nga ëndra e John Millit. Është një projekt i cili bën bashkë pikërisht muzikantë shqiptar dhe ndërkombëtar në Tiranë edhe në Korçë. Falëmbështetjes së Ministrisë së Kulturës, po ashtu kemi mundur pikërisht edhe ne të jemi prezent, pra me orën e Tiranës, në këtë qasje fantastike. Do ndalemi tani me maestro Andy Kongo dhe më pas me protagonistë të tjerë. Andy Kongo është një pianist jazz, këngëtar, aranxues dhe dirigjent kori. Gjatë karrierës artistike ai ka performuar si pianist në Shqipëri dhe Itali. Në vitin 2019 ka qenë ideues, orkestrues dhe pianist i koncertit Imazhi Jazz i John Millit, i zhvilluar në Korçë dhe në Tiranë me qëllim evidentimin e kontributit që fotografi John Millit ka dhënë në promovimin e muzikës jazz në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitet 40-60. Andy Kongo Quartet është i përbër nga Andy Kongo, Ermali Roti, Arbin Alimeri dhe Emilian Dhimo. Ky formacion muzikor vazhdon bashkëpunimin pas koncertit Imazhi Jazz i John Millit, që zhvilloi në Korçë dhe në Tiranë në 2019. Një nga artistët më të njohur me origjinë shqiptare, botëror po flasim, sepse ka pasur një kontribut shumë të madh në të gjitha të themi sidomos në fotografi edhe në artet vizuale dhe ka dhënë kontributin e tij në të gjitha fushat sociale. Por lidhja e tij e veçantë ka qenë me muzikën jazz. Shumë e veçantë sepse ai për në periudhën më të artë të muzikës jazz arriti të dokumentojë dhe të promovojë muzikantë të famshëm atëherë në Amerikë dhe i dha një kontribut shumë të madh për zhvillimin e muzikës jazz. John Milli tërheq sepse vetë emri John që nuk e ndroi, nga John nuk e bëri John, e mbajti John. Është një gjë shumë e veçantë sepse ai ishte ura e lidhse që mund të ketë kombi shqiptar me muzikën jazz, pra në periudhën e saj më të hartë. Dhe patjetër që kjo gjë është një gjë shumë e veçantë për neve. Qëllimi i këtij festivali është promovimi i figurës së John Millit, sepse ai ishte, të themi, ura lidhse që kombi shqiptar pati në periudhën më të artë me historinë e muzikës jazz. Realisht ai ka realizuar disa fotografi, disa shumë fotografi dhe disa video që i përkasin muzikës jazz dhe është një gjë shumë e veçantë për temi që një shqiptar të ketë kontribuar kaq shumë në zhvillimin e muzikës jazz. Pa tjetër që lokacioni reja ka të bëjë edhe me artet vizuale, të themi mund tjetë është një shumë sugjestionues. Ai John Millit vetë ishte inovator, pra ky instalacion është shumë modern, kështu që i shkon si një lloj skenografie të themi, shumë këtij festivali. Pa tjetër që ka të bëjë edhe impakti me publikun, në Tiranë kemi
përqendrimin më të madh të popullsisë, gjithashtu dhe impakti është më i madh në publik për këtë gjë. Kështu që prandaj kemi zgjedhur Tiranë. Kurse Korça për arsye sepse është vend lindja e Gjon Milit, pra aty ku kemi edhe një muze që është bërë para 4-5 vjetë, që është i dedikuar Gjon Milit. Të dyja qytetet e kanë sinergjinë e tyre me festivalin, sepse Korça, sidomos është pazari i vjetër që është shumë intim, kurse Tirana ka bukurinë e saj për arsye, sepse vetë nata verore e Tiranës është shumë e gjallëruar, prandaj edhe impakti është shumë i madh. Risia kryesore e festivalit është pjesëmarrja e disa të rinjve, të cilët do marrin pjesë për t'i afruar me muzikën jazz, ata janë instrumentistë ose këngëtarë, por elementi më pikant i këtij festivali është që në të tre anëtat e festivalit, dhe në Tiranë dhe në Korçë, do të ekzekutohet për herë të parë bluzi i shkruajtur dhe që nuk është shkruajtur nga një afroamerikan apo amerikan që ishte në ato kohë në lindjen e muzikës jazz, por nga një italian arbëresh. Në fakt është një gjë që nuk e njohin të gjithë dhe prandaj neve kemi menduar ta sjellim në këtë festival. Bluzi quhet I Got the Blues, i shkruajtur nga Antonio Maggio, i cili emigroi në ato vite, ishte një poli-instrumentist arbëresh që ishte emigruar në New Orleans, i cili dëgjoi një afroamerikan duke kënduar një këngë, një melodi, të cilin ai shkoi në shtëpi, e rishkruajti në partiturë dhe e publikoi. Kjo gjë është shumë sensacionale, sepse është për herë të parë që përdoret fjala blues në një partiturë muzikore. Pa tjetër që Antonio Maggio nuk ishte të themi një kontribut të veçantë në zhvillimin e muzikës jazz, sepse nuk ishte muzikant jazzi, ishte muzikant klasik, por historia jep të drejtë që ishte i pari që shkroi fjalën blues dhe formën siç njihet në tërë botën, formën blues për herë të parë. Forma blues, që ta dini, nuk përdoret vetëm në blues apo në jazz. Përdoret në rock and roll, në muzikë R&B, në hip hop, domethënë është, si thua, është forma që ka influencuar më shumë muzikën moderne në shekullin e 20, edhe më tej, edhe në shekullin tonë. Si me ty jetëm ta qoj, heja heja lule boj, se me ty do të shkunoj. Heja heja lule boj, se me ty do të shkunoj. Pa tjetër që komercializmi influencon, por ka një gjë që muzika jazz ngelet në rënj të gjitha rrymave të tjera, sepse bateria, si që njohem, drums, lindi me muzikën jazz. Mënyra se si kryohet muzika në grup, filloj me muzikën jazz. Pra, aji që mëson muzikën jazz, është më shumë, si tuash, i afër për të bërë nga të gjitha zhanrat e tjera të muzikës. Pra, të rinjtë, jazzin në të vërtet nuk është vetëm një rrymë, është babai i shumë rrymave muzikore të tjera që kanë lindur. Dhe në fakt këtë vit, në fakt që vjet, është hapur dega e muzikës jazz në Universitetin e Arteve, dhe unë jap mësim aty së bashku me Gent Rushin, Emilian Dimo, Angelin Toma, dhe është hera e parë që mas shumë viteve që ka qenë i ndaluar në Shqipëri,
që muzika jazz po jepet në mënyrë akademike. Po mësohet në mënyrë akademike dhe është një risi shumë e veçantë. Këtë festival disa të rinj shumë të talentuar, një nga ta është Katie Barbalushi, një gitarist që po studion tashmë në Austri. With your smile so warm and your cheeks so soft, there is nothing for me but to love. Improvizimi është ngelet si një faktor në muzikën jazz dhe neve jemi mësuar të improvizojmë. Në fakt ndodhin dhe të papritura dhe na duhet për shembull këto lloj kombinime që po i bëjmë dhe kaq. Në fakt, kombinimet nuk janë rastësore në këtë festival, sepse John Milley organizonte në studion e tij Jam Session, merrte muzikantë me famë, më dhe pak famë, shumë të panjohur, dhe po flasim për emra shumë të mëdhenj, për shembull Duke Ellington, Dizzy Gillespie, Billie Holiday e tjerë, të cilët i bënte edhe fotografi, pra duke luajtur ata në studion e tij, ai i fotografonte, kanë edhe regjistruar. Këta muzikantë, duke falenderuar për promovimin që ai bënte, muzikantë dhe jazz, i kanë dedikuar edhe pjesë. Po flasim, një pjesë quhet John Milley Jam Session nga Mary Lou Williams, pianiste dhe këngëtare jazz amerikane. Një pjesë tjetër quhet Stomping for Milley, që është dedikuar John Milleyt nga Dave Brubeck. Pra, dhe ky lloj organizimi pak improvizues neve na pëlqen. Mundohemi t'i përzijem artistët me grupet të ndryshme. Pa tjetër, muzika jazz tashmë është shumë vjet shekullore, mund të themi. Ka më shumë se një shekull që ka lindur, kështu që grup moshat janë nga më të ndryshmet. Mund të kemi edhe një 90 vjeçar që e pëlqen muzikën jazz. Mund të kemi Katie Barbalushi, e filloi, ishte 15 vjeç kur filloi të studioj jazz, mbas edhe më i ri. Kështu që grup moshat janë të shumta. Muzika jazz lindi si një shkëmbim multikulturor, të themi, shumë rryma që u bashkuan. Vetë Antonio Maggio ishte instrumentist që përmendëm që kompozoi bluzin e parë të shkruajtur. Ishte polinstrumentist italian që shkoi në New Orleans, u influencua nga afroamerikanët, bëri që bluzi
të themi të përhapej më shumë në ato momente flasim në Amerikë, sepse ajo pjesë realisht kur u publikua pati sukses atë vit, u shpërnda në shumë qytete. Ndërkohë, patjetër që nga forma e muzikës jazz kanë lindur shumë forma të tjera muzikore, siç e thamë pak më parë, kështu që në fakt muzikantët jazz nuk janë asnjëherë fanatik për të ruajtur patjetër tradicionin. Tradicioni ngelet, respektohet, luhet, por gjithmonë kërkohet e reja. Së më skëndon bilbili, se gjethe zune vjen dhe po afrohe dimri, se gjethe zune vjen dhe po afrohe. Këtë vit, në fakt, kemi disa artistë të rinj, po që kemi edhe disa artistë që kanë qënë dhe vjetë, për shumë Kedi Barbulu që ka qënë edhe vjetë, dhe Pekka Pilkanen nga Finlanda ka qënë edhe vjetë, po është u afeksionuar shumë me festivalin dhe neve mirë pritëm, duke patur edhe mbështetjen nga ambasada finlandeze që në ndimoj të themi për artin e Pekka Pilkanen. Gjithashtu kemi mbështetje nga ambasada austriake, nga Instituti Italian i Kulturës, pra kemi pianistin austriak Martin Listabart, që do luaj piano solo, kemi vibrafonistin, që është një instrument shumë i veçantë që nuk e gjejmë në çdo kollaj, themi, nuk e gjejmë kollaj në Shqipëri, është vibrafonisti Olmo Kito, që do luaj me grupin tim. Ndërkohë kemi një grup tjetër italian, Giuseppe Santelli Trio me Ida Altrove nga Cosenza, që luajnë jazz edhe ta. Ndërkohë kemi një grup tjetër të përbërë, Gert Capo Trio, që është shqiptar, me baterist ungarez, basist bosnjak, edhe Kidi Barbulushi që luajnë me ta. Gjithashtu kemi All In Band me Kamela Islamaj, të cilët mbyllin edhe natën e dytë në Tiranë, domethënë. Kamela Islamaj njihet prej shumë vitesh si këngëtare që këndon shumë rrymë muzikore, po shumë afeksionuar me muzikën jazz. Gjithashtu dhe All In-ët janë një grup që tashmë prej vitesh, prej gati 10 vjetësh janë në skenat shqiptare që luajnë live. Të të shambe haki ka të shmova. Festivali John Milley Jazz and Blues Festival është viti dytë që bëhet në fakt, edhe me qënë të drejten nga vjet ka një rritje shumë të madhe, ka pjesmarja akoma më të madhe të njerëzve, ka pjesmarja të muzikantëve shumë të mirë si shqiptar, ashtu dhe të luaj dhe jo, sepse luaj unë sot, por është shumë interesante. Edhe unë për shumbull që jam bashkë me bendin në fundfare, ne kemi bërë një projekt para disa kohësh, me ripërpunimin e këngëve të vjetra disa të Tiranës edhe disa të Jugut. Edhe ato projekt do të luajmë dhe sot dhe më zërë për presë duhet shohë si do e presi publiku.